Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithë teleshikuesve dhe mirë se erdhët në emisionin Tatokim. Mirëmbrëma miq, është një natë e madhe sonte, është vigjilja e Krishtlindjeve. Gëzuar e përshëmot të gjithë ju që festoni. Krishti lindë në zemrat e të gjithëve ju. Ju uroj vërtet Krishtlindje të bardha, me zemër plotë e me shumë lumturi. Në qytetin e Shkodrës tashmë festojnë të gjithë krishterët, si ata katolikë dhe ortodoks, e me siguri të gjitha institucionet fetare janë angazhuar për ta kaluar sa më bukur natën e sotme dhe për të kryer të gjitha ritet dhe ceremoninë që kryen në raste të tilla siç është Krishtlindja, e cila konsiderohet për besimtarët e krishterë si festa më e rëndësishme ose dita më e rëndësishme e vitit. Një ndër dy festat më të mëdha dhe më të bukura për të gjithë të krishterët, Krishtlindja dhe Pashkët, janë këto të dyja. Sonte ne festojmë Krishtlindjet dhe një ndër ritet apo elementet më të bukur të Krishtlindjeve është ndërtimi i Betlehemit. Një ndërtim, një punë e cila merr vërtet shumë kujdes, merr vërtet shumë vëmendje dhe një të tillë në mënyrë të përsosur e ka ndërtuar të rinjt e fshatit Gruderet, të cilët me përkujdes, me vërtet një vëmendje fantastike, por edhe me inovacion, sepse kanë përdorur disa gjëra vërtet shumë interesante. Kanë ndërtuar një Betlehem ndryshe nga herët e tjera, e përcjellim tani. Këtë herë është vendosur në famullinë Grudere për të parë Betlehemin, një Betlehem fantastik ndërtuar nga duart e të rinjve, të cilët me dashuri dhe për kushtimin më të madh na kanë realizuar diçka vërtet fantastike. E ne do ta shohim në këto momente se si është ndërtuar, sa kohë ka marrë gjithë ndërtimi e shumë çka. Me ne do të jetë Valeria dhe Maribela. Mirë se ju gjetëm, faleminderit që na pritët në famullinë tuaj edhe ju lumshin duart. Keni realizuar një punë vërtet fantastike. Sa kohë mori ndërtimi i Betlehemit? Faleminderit për këtë mundësi. Atëherë për realizimin e Betlehemit ne janë dashur plot 6 orë. Duke qenë se ishim një grup i konsiderueshëm, ne përpara kemi bërë disa takime kur kemi ndarë grupet e punës, mënyrën e sigurimit materialeve, duke qenë se kërkojnë shumë materiale për realizimin e Betlehemit. Sa e vështirë ishte ndarja e punës? Se kjo është puna më vështirë, se kur ndahet puna, pastaj gjithë secili bën punën e vet, po ndarja e punës, tregoni pak. Të them drejtën është pak vështirë, sepse duhet koordinim, bashkëpunim mes njëri tjetrit. Por ja kena arrit përderisa e kena realizuar. Dhe ja keni dalë në mënyrën më të mirë të mundshme, po më fal? Është një punë që e bëjmë ndër vite dhe e bëjmë me kënaqësi. Viti i satë është që ju merrni pjesë në ndërtimin e Betlehemit? Mund të themi që 5-6 vite kanë kaluar, që domethënë jemi për herë. Dhe është një kohë e konsiderueshme. Keni bërë edhe, tashmë keni marrë edhe eksperiencën, mendoj. Unë shoh që ju keni marrë shumë materiale për të ndërtuar, sepse është goxha i madh dhe goxha i konsiderueshëm. A ishte e vështirë gjetja e materialeve? Në fakt është pak e vështirë, por kur je në grup bëhet edhe puna më e lehtë. Për faktin që ne na nda, siç e tham dhe më përpara, në grupe, po ashtu këtë vit ka kanë dhe një risi se bashkëtarët kanë sjell pemë. Është hera parë, sepse ma përpara kena shku ne të rito e kena marrë si në req, por këtë vit i kanë sjellë bashkëtarët edhe ka kanë diçka shumë e bukur dhe e veçantë dhe ne kena ndihmuar shumë dhe praninë e Zotit se vjen nëpërmjet njerëzve. Po, dhe për pjesën e Elmashku, që është baza e Betlehemit, ne kemi shkuar në Zogaj, për të bashkuar kemi qenë një grup i konsiderueshëm rreth 5-6 veta, kemi bashkuar Elmashkun dhe kemi ardhur këto dhe kemi realizuar Betlehemin. Ndërsa për sa i përket objekteve të tjera, ka vite që ne i ruajmë me shumë kujdes, qoftë nga personazhet, por dhe dru të ndryshëm, edhe strukturën, domethënë.
Unë shoh që aty pas jush është një strukturë e cila edhe e rrjell ujin, vërtet shumë e bukur dhe interesante, kujt i shkoi mendja për këtë? Në fakt është një djalë i grupit i cili e ka realizuar si ide, edhe është bërë me anë të një pompe ujit dhe ka dalë ky rezultat. Edhe ka dalë në mënyrën më fantastike të mundshme. Si është fundviti për ju këtu në Famullinë Grudere? Sa ndjeni atmosferën e Krishtlindjeve? Është periudha më e bukur e vitit, e kena të mbushur plot me aktivitete, por koha që kalojmë me njëri tjetrin është më e bukur dhe mbetet kujtim shumë për ne. Një traditë tjetër shumë e dashur nga ana jonë si të ri është edhe loja e Angel-it, e cila këtë vetë Fantastike! e cila këtë vetë është organizuar mes 4 famullive, është një risi e re. Mes 4 famullive, pra se keni idenë fare kush është Angel-i juaj? Jo, s'pak. Edhe thjesht hedhim emrat, në mënyrë rastësore përzgjedhet një emër dhe ti Angel-i deri në Krishtlindje për atë person dhe mundohesh që mu lut me kujtu si person, me bani gjest vogël dhe në fund për Krishtlindjen ish përdojmë një dhuratë simbolike. Aty ka emocione, qeshuna dhe me si presim e di se ku kena pas. Se s'më keni bërë pjesë edhe mua? Mund vish, qose dëshirë. Kam kohë ende. Okej, ma hidh një emrin aty se dua të bëhem edhe unë pjesë, sepse është vërtet një lojë tepër e bukur. Kujtoj këtu nga koha e gjimnazit, vërtet kam emocione shumë bukura nga loja e Angel-it. Mes cilave famullive është realizuar? Atër Grudere, që jemi ne, mes Hotit, Golemit, Vinotekës. Fantastike, pra një bashkëpunim, një shpërndarje tepër e bukur. E kujt ishte ideja? Kë duhet falenderojmë për gjithë këtë mrekulli të bukur? Rinin vetë. Komplimentet vërtet më të bukura. Cila është momenti më i bukur i festës së Krishtlindjeve? Cili mendoni ju? Atëherë, në qoftë se flasim, ajo foshnjë e vogël që ka me ardhë, ka përcjell dritë për gjithë botën. Edhe ka zgjedhur një mënyrë thjesht për me ardhë, edhe ne, në qoftë se kena bë Betlehemin, jena mundu me rikriju momentin e mrekullueshëm që ka zgjedhur për me ardhë Krishti fëmijë në këtë botë. Edhe çdo dritë që vendoset është një lutje për dashuri, për gëzim e për dritë. Atëherë, mendoj që pjesa më e bukur është nata e Krishtlindjeve, ku si me thonë është edhe pjesa kulminante e gjithë kësaj pritje gjatë kohës së ardhjes, edhe gjithashtu ne jena edhe pjesë e korit Kirs, edhe përgatisim edhe këngët, të cilat janë për Krishtlindje dhe është këngët e Krishtlindjes t'japin një emocion tjetër shumë të veçantë se këngët tjera. Kush këndon lutet 2 herë, thonë, kështu që është vërtet një emocion shumë edhe e kuptoj mirë atë çka doni thoni. Koha e përgatitjes, mendoj duhet të jetë vërtet shumë intensive tani për të gjithë ju, për të përgatitur për aktivitete, për të përgatitur për këngët e korit. Si e menaxhoni kohën mes kishës, famullisë, por edhe familjes suaj? Në të vërtet, ne gjitha organizimet i bëjmë për masdite, duke qenë se masditja është më e lirë dhe kemi më shumë kohë, ndërsa për fundjava mund të bëjmë edhe diçka paradite. Por përsa i përket provave, përgatitjeve, ne gjithmonë mbasdite dhe ditë të pushimit i kena shfrytzuar për më realizuar gjitha këto. Diçka tradicionale është edhe pema e Krishtlindjeve dhe unë shoh që e keni vendosur tepër bukur pemën. Mendoj këtë vit keni bërë disa gjëra të reja, pra keni provuar gjëra vërtet bukura. Na tregoni pak. Herë faleminderit paraprakisht për pjesën e komplimentit të pemës, sepse në fakt këtë vit në të vërtetë është një ndryshim, një ndërthurje mes tradicionales dhe modernes. Në fillim nuk ishte lehtë sepse ishte ideja të rive. Edhe thame se si do ta presin pjesa besimtarve, nga që jam mësuar pa gjithmonë atë pemë tradicionale. E ky ndryshimi brezave gjithmonë. Jam mësuar gjithmonë pa pjesën e pemës tradicionale dhe ky ndryshim ishte pak i vështirë nga ana jonë, sepse ishte një ide e rinis të ndërthurin pak tradicional me modern. Në fakt rezultati doli shumë i mirë dhe e pritën mirë, më thanë të drejtën. A ishte vështirë se pjesa e realizimit është pjesa më e vështirë. Është shumë bukur për ta parë përfundimin, pra produktin përfundimtar, tepër e këndshme për syrin, po realizimi a ishte i vështirë? Në fakt pjesa Fjongos është një copet dhe ne kena modifikuar me anë telit, e vendosëm një herë, por nuk na doli mirë. Kena kena ulë, kena diskutuar se si ta realizojmë dhe nëpërmjet telit e bëmë që me qenë më të qëndrueshme dhe kena vendosur aty atë zbukuruar dhe pjesën e pemës. Sa kohë ju mori, vonuat shumë me gjithë procesin, se pema është goxha e madhe, goxha voluminoze? Rreth 3 orë të plota na ka marrë pema, do të thënë nuk ka një kohë shumë e gjatë, por rreth 3 orë.
Në cilën ditë vendoset pema, pra se ka shumë diskutime, kur ta vendos pemën? Para shënkollit, pas shënkollit. I kemi këtë diskutime në për familje. Kur është verdikti juaj, i rinis? Kur është verdikti? Kur vendoset pema? Ne, Betlehemin dhe Pemën, e kemi si traditë që për para javës së parë të ardhjes të jenë gati, të jenë të vendosur Betlehemi dhe Pema dhe dritat të çdo gjë. Do të thënë që koha e ardhjes të jetë e mbushur me dritë, me gëzim edhe të jetojmë. Edhe mënyrë që sjellim edhe një kënd festiv për besimtarët, që ta ndjejnë këtë kohë dhe më shumë. Sa rëndësishme është koha e ardhjes? Është shumë e rëndësishme. Është një kohë gëzimi, por është edhe reflektim dhe përgatitje, qoftë nga ana shpirtërore, por edhe nëse shohim ambientet marrin një ngjyrë tjetër, kemi drita shumë dhe për çdo kënd është e veçantë, mënyrën se si e koncepton. Sa kohë i japim ne, sa vëmendje i japim ne, më mirë të themi, kohës së ardhjes, se jeta është e vrullshme, jeta është energjike, kemi kaq shumë detyra për të realizuar, ama duket sikur harrojmë gjërat më të rëndësishme. Vendosim dekoret, por nuk vendosim dritën në zemër, reflektimin në zemër. Sa mendoni ju se po realizon rinia mirë këtë detyrë, pra pritjen e kohës së ardhjes tamam ashtu siç duhet? Është vërtet pjesa se ne kemi dhe angazhime tjera dhe shpesh herë nuk i vendosim rëndësi me tamam gjonave që kanë rëndësi, por ndonjëherë edhe nga vetë jeta, nga që dhe ne kemi angazhimet, jemi në shkollë, me kurse, mundohemi që të bëjmë më të mirën për vete, të shpalosim më talentet tona që Zoti na ka dhuruar, dhe të them të drejtën, duhet të ndalemi ndonjëherë nga ky vrell, dhe të shohim përreth, të shohim edhe pjesën tek vetja, që gjithë secili prej nesh e ka dritën dhe Jezusi është edhe nëpërmjet nesh. Jemi një grup rinor shumë i mirë, edhe është e pamujtur që mos me mendu për kohën e ardhjes, është e pamujtur që për shembull mos me ardhë dhe me dhanë kontributin e tyne. Ne këto kohë e mendojmë ndoshta që në shtator, e dim që do vi kjo kohë do na mbush me gëzim, me momente me njëri tjetrin, edhe jena të lumtur për këtë fakt. Ose ma sa po ka përfunu koha e pashve, direkt menojmë për Krishtlindjet. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë, ju të dyjave që ju pata këtu edhe pata fatin e madh t'ju njohur të gjithë grupin tuaj, të gjithë grupin e famullisë që merret me angazhimin për zbukurimin e festave. Ju falenderoj për punën e mrekullueshme që keni bërë, për gjitha zbukurime fantastike, por mbi të gjitha për bukurinë që i keni dhënë festës së Krishtlindjes. Faleminderit dhe uroj që kjo Krishtlindje të sjellë dritë, paqe e gëzim për çdo kënd. Ju falenderoj pa mas për këtë mundësi, gjithashtu ju uroj të gjithëve Krishtlindje të bekuara.